Personi që shihni në foto është Florian Dalladaku, 45 vjeçari që i mori jetën nënës dhe plagosi rënd babain. Personi që shihni në këtë foto është tetësi Florian Dalladaku, 45 vjeçari nga fshati Zhymë i njësisë Krutje në Lushnjë, i cili mbrëmjen e djeshme ka vrarë barbarisht nënën e tij me sqepar dhe e ka plagosur tatin. Kjo është një pamje autorit të dyshuar e vitit 2018, marrë nga llogaria e tij publike në rrjetin social Facebook, ndërsa dyshimet janë se ai vuan nga probleme të shëndetit mendor. Nga mediat mësohet se si pasojë e goditjeve me sqepar ka ndruar jetë nëna e tij, 80 vjeçaria Fanie Dalladaku, ndërkohë në gjendje të rëndë në spital është babai i tij 77 vjeçari Hasan Dalladaku. Sipas policisë së shtetit, mbrëmjen e djeshme rreth orës 21:20 në fshatin Zhymë, shtetasi Florian Dalladaku, 45 vjeç, dyshohet se në banesë për motive ende të paqarta ka goditur me një send metalik prerës sqepar nënën e tij, shtetasen Fanie Dalladaku, 80 vjeçaria, si pasojë plagëve të marra kanë humbur jetën në vendngjarje. Gjithashtu djali ka plagosur rënd edhe babain e tij, shtetasin Hasan Dalladaku, 77 vjeç, i cili ndodhet në spital në kujdesin e mjekëve. Shtetasi Florian Dalladaku, i cili vuan nga probleme të shëndetit mendor, është larguar nga banesa pas ngjarjes. Shërbimet e policisë po vijnë kontrollet për lokalizimin dhe kapjen e tij, njoftoi policia. Grupi hetimor ndodhet në vendngjarje dhe në drejtimin e prokurorisë së Fierit po punon për dokumentimin e plotë të rrethanave të ngjarjes së rëndë.